ti pse ke ardhur në X Factor? Sepse është një shans i mirë për të bërë një superstar. Ti mendon që do të bësh superstar? Po, mendoj se do bëj një superstar. When I tell you love has come here and now, a moment like this, some people wait a lifetime for a... Dorian, faleminderit. Ti sapo kompozove një këngë të re? Ti nuk ishe për të këngë. Jo. Jo. Nuk vjen keq. Është një jo.